Mirë, kjo ishte kronika, do data nisja me ju në sturi, ndërkohë Rigjet më mësoj pak tabelën e lajmit që lidhet me shqetësimin e vetë Ramës dhe thirrjen që ai bën Partisë Socialiste për më shumë angazhim për diasporën. Por fillimisht, si do ta shpjegoni këtë rënje të votës e socialistëve dhe rritje të kontingjentit të votave gri? Që rezulton nga sondazhet, por edhe nga vetë shqetësimi që ka shprehur dje kryesi socialisti. Si që janë vetë subjektet politike, po partit politike, qofshin në opozita, po në pushtet majorancë, cilat kanë evolucionin e tyre, kanë gabimet e tyre, kanë rritjen, apo edhe aspektin e peshës pushtetit në rast, edhe vetë elektorati ka evolucionin e vetë, ka ndryshëshmërinë e vetë. Dhe sërë që afrojnë zjedhët, gjithmonë beteja parë është të mbash atë elektorat njërë të kesh siguruar atë elektorat cilin e ke pasu. Dhe mendoj që në të dyja rastet, dhe këtë e shikoj konkrete, aji elektorat i cili përfaqëson të dy polet apo dy forcët më të nda politiket vëndit, si për Partinë Demokratike dhe Partinë Socialiste, ka ndryshëshmëri. Ka ndryshëshmëri, nuk mund të thotë do të ASPD-ja që ka atë elektorat që ka pasur, po ashtu edhe Partia Socialiste ka ngarkesat e sajtë, pushtetit, nga i cili pa dyshim që kryon gropa diku apo diku tjetër. Elementi me cilin për luan, themi, Partia Socialiste duket për faktin që së pari të rikuperoj çfarë është e mundur nga gjithë e elektorat cilin e je quan vetën, për të thonë atë që këthimi i elektoratit në shpinë tradicionale, pra në aspektin e parë, pra si mbështetës i ka herë shumë i ti, dhe së dyti krijimi i hapësirave të reja, ku së pari, edhe për të plotësuar një boshllëk aty këtu, ose për të rritur forcën e vetë. Duket se gjithmonë strategjit nuk janë vetëm në aspektin në familje e mbrëndshme, por duke parë gjithmonë edhe situatën ke kundërshtari. Dhe duket që çfarë ndodhë ke Partia Demokratike, influencon edhe ke Partia Socialiste dhe anasiltës. Dhe në këtë kuadër pa dyshim që çdo rrudhje, ose një munges force, një munges dinamike, në opozitës, e ja letëson shumë më tepër punën majorancës sotme. Ndryshe do t'ishte, besoj, do t'a diskutoj më vonë këtë gjë, kur qëfëse do kishim një opozitë cila do shprete dinamizëm, do ishte në ekspansion, unë nuk e shikoj këtë, nuk e shikoj sepse shofë që është ende shumë largë ati pragu në cilin ishte në 2021-shën. Pra, nuk po arin do të shkoj atje dhe jo më të pretendoj për më shumë. Kështu që në këtë kuadër, duke se fusha e re BTS është janë votat e diasporës. Që do të thotë, pra, kjo të kurje e votës e socialistëve, ako është tabela që ne e kemi përgatitur, për këtë tem, bjen votat e PS-s, rritën votat gri, Rama kërkon votat e diasporës. Që do të thotë, mund të ekulibrojnë këto? Unë nuk i di sondajet e brëndshme që bën partijës, sepse dyja forcët politike bëjnë sondajet dhe që janë konkrete pikës pari. Qëfar them është që kjo është një fushere e BTS, si puna e dy superficive dikur që e quen luftën e kozmosit qeli, dhe më Star Warsin e famshëm, duke se kjo është fushere e kësaj BTS, e kësaj konkurencë. E shofë më të avantazhuar Partinë Socialiste, jo vetë për mundësit që ka, por sepse në një farë mënyre është me drejt për të fokusuar e të, dërkohë që brënda opozitës e ndë nuk ka nëreshtur shërnajat së pari, dhe së dyti nuk është ka ndë një organizim veçantë për të drejtuar këti elektorati. Duket që brënda Partisë Socialiste janë ende në fazën e garantimit vëndit për deputet, se sa për të kryuar apsirat të reja për shtim të elektoratit opozitës.